Kalaja Petrelës në juglindje të Tiranës është një kala mesjetare e ndërtuar në kohën e sundimit të perandorit Bizantin Justiniani të parë në shekullin e 6 pas Krishtit. Ajo ishte një prej kalave të ngritura prej ti në sistemin mbrojtës të perandorisë Bizantine. Kalaja Petrelës është ngritur mbi një teren me shpate mjaft të pjerta, madje nga ana jugore dhe juglindore të thepisura, të cilat e kanë bërë kalan shumë të mbrojtur. Ajo u ngrit kryesisht për qëllime ushtarake në momentin kur kalaja e Vilës, kala antike, e cila ndodhet përballë kalas së Petrelës, e humbi rëndësinë e saj. Kalaja Petrelës kontrollonte degën e rrugës Egnatia, dega Durrës, Tiranë, Elbasan, e cila për kohën kishte rëndësi të veçantë. Kjo kala kishte një pozitë mjaft të favorshme gjeografike, pasi nga Petrela mund të shihej Kruja, si dhe sistemi i fortifikimeve mbrojtëse përreth Durrësit, pjesë të cilës ishte dhe vetë Petrela. Zona ishte mjaft e përshtatshme dhe për zhvillimin e ekonomisë bujqësore. Petrela ka një sistem të dyfisht fortifikues, ai përbëhet nga vetë kështjella dhe nga një mur rrethues që ndodhet jashtë saj.